Përshëndetje shqipe, përshëndetje gjithve. Jemi këtu me një video të re për YouTube. Jemi me spinin 81500 UC. I kemi sill bashkë me Lumin live streamin me kon para një dite. Kështu që tash do t'ju mësoj unë me po edhe ju në YouTube që jeni për momentin. Faleminderit që jeni gjithë me neve. Kush ka mundësi me po like videon edhe me komentu. Jo, I be that young rapping dude. Might just trap with you. Me mora furin, me mora vejmin, tani mi sitë që pëzën fun. A një dhe me rave men, shko me rave men, me sporti. Okej. Okay. Dytën her, shko sili 300 her e furin, jo për 300 her, po 400 her kush me sili. Okay. Se për 100 her, dhemi mora dhe tre materialet. A ti profesione, unë sot për një vetën disponim, që të që tu ka me mora ty më thika, bro. Hajde. Hajde, let's go. Shere. Hajde, let's go. Shere. 2, 3. Shere, bro. Shere, një muzik qet në s'fang. A këtë? Një muzik qet? Mundi me shluje, tren. A ti me shlu muzik, tren. Mundi me shluje, s'pak vjen ol. Pa. Ja, s'de jo. Jën Discord, vese... Jën Discord, vese... Mundi vjen ol, bro. Super, super. Qëta shumë një fort. E, ku jen ato, ku s'pishoni që fa? Kojnësa, që posh, posh. A, posh. Posht. Ku krejtës i ka pa? Ani në është ka 5 leti e bile, mështë jep ka 2. Pa, pa. Qa mirë, 5. Dhe të shumë fur, a? Shpak. Këtë se... Si për në meshëm, bro. Pak, bre, ka ka 5, bre. Shumë, shumë, do të mja si dhe të brud. 1500. Pa 20.000 këtë skip se hem, brud. I shala ta e... O, kani. Kani, shumë falim deri, kani. Pa mja do me hera, bë më nështë super, brud. Merët me atë punë hekë. Ishkon spin burt, ishkon spin, ishkon... Riban, ooo, kanë ja dhe stack. E Diego. Kanë, shumë, falem ndirit. Jepi ban, bro, jepi ban. Riban, kam jedhon ban, që kam jedhon? Po jepi a këty në tesh, jo tesh, ojo. Tesha me Godzilla's Hekrit, o vla, që duen ato, vërës. Po. Këty në shumë në tri. Jo, mërë me jothek, jena dupë që e ka dhu një. Hiqe. Dy ponat. Ja, kjo është kënë anijës, së zdi e cenë. Ose që... Skam! Tre ponat ishi. Jo, jo, s'monësh, nuk monësh, o tenë. Vesh një peki, bro. Vesh një peki, bro. Vesh një peki, bro. A vesh një munësha? Po, nuk monësh për këtë banë. Nalë, një minut, një 68 banë, në përshë. Një mjë thëk, një legendari, një... Ani po lepta hek, legendari... O ferë, edhi shka hek tjetën, nga, edhe që ata të qonë të Godzilla, të nënën e majtë, edhi që hajet senja që vënuat për masë në qonë. O, bravo, që po ke majtas. Sen, zvijo që aja. Ok, gigi, gigi. Let's go. Po shke po safe, majtë. Ani bërë edhe një thikë të shmep, her kesh e ta kryt. Jo me bro, pëse ta api, shka t'ape me thikë t'ape, në sef, tani e baj banet. Apo ja, s'ke se, s'ke. Në sef në një. Hajde mora. Shumë faleminderit për suportin, bro. Ti. Ti po jap ka, mos u gol. Ti e ke me zemrën. Po, pa ka pa. Ah, okay. Ishin copa këtu? Oo, mirë po jet, mirë po jet. Ai, çu. 300 copa i vona. Ja la këtu ne çen marrë për onash. Ja, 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 sem po nishin. Mos u po. 154 era kanë sill. Mi morë 300, do bëm mirë po shkon, ne. Hello, hello, Blake, hello. Thank you, zoti ti shtoft, valla. Qata ja, kjo musim mora me tërgu, qati. Shumë katare për shkoj ka kjo be? Që, o, servet, shleni muzik, bun të rritra shqitin be bro, dvujn pak. Shleni, e sërta. Që e qëm të gjithë, ha? Jo, e ka 50% e kam bro. O shalo, e sans për jap ka pe këtë vina, a përshem vesh këse ashtu je, ha? Qëfar e dhja, dhe... A i ditë esha të në njëm... Jesh, as njëm se kom. Kështë amë lëqonë ose diçka më për me tjerë. Gjigi! Të mira kjo. Po që shumë të mira. Po dhe të jepë, tjepë si shumë dhe se të jepë atë veta, bëdin. Po më të jepë edhe herë, tash të jepë 25 ose 50. Ha? Shumë mirë, shumë e fort. Gjigi. Gjigi qate, gjigi. Gjigi ma qartit, veç e shola ebë doppolt. Ase fillon e jep doppolt, fillon e jep doppolt ka pak. Ti marka.
5. A, po shpejt, që ka bërë mëre? Këta në rëndë, Marka. Tu, mëmë të Marka. O, që, në gjithë, që? Helvete, në gjithë. Qi, qi, a di s'kip? A kam? 4. Një, se s'pa mërë mëre? Jo, s'pa mërë mëre. Jo, s'ka lidhe për ata? S'ka lidhe, se u koni s'pin, u koni e arti s'pin. Halo, është një minut? Free ban? Nalo? Elmet, a kështë kjo po? Po, free ban konfirmet, okej. Halo, s'ka. Që e këta? Me usia, me usia, e. Je, je. Vo ferë, po pëse me ban ban, se me traj me ta pet, ta këthem, po, 25, ose 50. Vashtoj. Se shka po ban, heq Elmetën. Asona ja. Nale, nale muzikë, bro, nale muzikë së sëpënijet sen. Bro, është e këta. është e pak sen. Fer, bro, a fallim. Së do është me po heq ban në Helmetin, se në më të hap të ja pazat kësish në aji, a bëtën? Së në hek më bani. Hajt prava jep. Jo, bro, se si jep me ti kjo. Kjo nuk jep këto. Nuk jopin, që këshirë tash. Je, jopin, jopin. Jopin, bro, se e kam pone. 25 e pak të që t'jepin. Me ma e pak ta 25, nuk besoj që jep ma pak. Kjo, që kjo, që kjo spin është fort i rrezikshëm qati. Ky shtrim. Që kjo spin që të... Hajde tash, thuni AVM-n, hajde bro. E qa kjo? AVM-n këtu mundet me ra. Pua? Nëse per AVM-n qëtu, kryt ma veti. Ku. Nooo! Ava moja! Ava moja me baletëm bashk! Ku, po blanë. Që, va, fati. Tak mi po 474. Po. 1500 i bojmë, po. Po, vete ke funit që ato i bënë. Ha, mirë që ta parashutën. Ava moja me molotov, ta Armani. Ava moja me... Për pak! Për pak! Për pak! Për pak! A, lujta! Uej! Hajde, shqipe gjithi! Sa bënëm? A pe dhe nam vëmën shumë akshe? Ku, edhe 1500 në kemë, katatë, mësugot. Mësugot. Spaske, s'ka fat, bro. Aaaa, zëtë ko stafë që tash. Ja, bërë në asonë. Helmet a gjetër, GG. Se kam këtë helmet. Parashuta, ma dha në erë? Mirë. Nuk e di me sa të hapë parashutën tash. 50, sigurt. Super janë të po tjema kamerat. Super janë të po via posht. Nuk është dhe aksi, bro. Miro është ma qartit. O bro, një legendari me madhon që të e pagun vetën. O për këpëton lëm. Ose kjerën. Edhe kjerë është i mirë. Pria është farë qonë të palidhe me kësish nëj. Bro. Me banone. Pja si ti pak që të tërku, vish pak. Vish pak, zlo. Jo, marë burë, jo, marë burë. Nëmi. A ke post? Ja! Ja! Me shpaj gore! Rat. Farë, farë, shonë si t'ke e mërë qeni me. Po, kom shumë mëtje kom. Jo, nëse kom heq. Si është jela. O, asu se kom heq. Që sa kom sealer. Se kom heq. Jela tuj se pejtë kërë në t'i ka këto zëmë. Farë, shonë si t'ke e? Kje shonë? Shonë si t'ke. Me t'ek burë. Me t'ek ashtë. Me bibi. Me t'ik me bibi, bravendo. Ne, më me si vërështë t'ashtë of tëft, Piri. Ja, bro, yes. Let's go, hajde anime thik. Hajde anime thik. A desh t'avo më la? Mere, kry.
Po, çanta, gjithi. Gjithi. Shy, se ka da ka dalë po pon ket, bro. Ve shkerrin. Shkan të shliru vendin. Po. Dy hermeta i mora. Dy çanta i mora. Pashtu të cuvin. Që një bune burë goti, sa kura për shkërë qënta? Me thejë, me këto nalt. Bune thërqë. Shkërë? Shumë për kombinuar. Rëkësë thërqë. Qënti apë i pëlqen qënti? U bune thërqë. Shumë e fortë dhe. Shqipe 2100 vetë edhe sat mëni mësht një mona për vend, por fejre të qenit plak. Hajde të jamu shumë mona. Që të një që një pas na... Dhe copa, i morë. Full mona. Dhejtë, api për shuten. Api da, ne, super. Ponin. Puna për netën që të. Ajo. Dhejtë. O, qati, shumë falim derit. Kemi delay i qati të unë sot. Shka ku i spinit s'kemi delay. Dhe si t'kry i spinit, dormi mëna t'i lumi. Transfer. Qa është të bërë shqipe, qërë mona që a jenë të bërë shqipe. Qëse? Gigi. Soj bunën 800 lekë. Asë këshira. Edhe në nëmë e 800. O, teki, shumë falim derë, teki, për një që në pëzër. Uuu, Ergysi që ka bo me mona. E, Ergysi edhe moni. Shumë falim derë, që atë, teki, falim derë, bro. Të kishë morë feri të ishtash. Uuu, një dhe i pas pokti, bro. Ju ka tek me mora me me, bro. Et mirësi një atë materiale, armali. Sebe, bro, psa nuk është e mira. E mira, bur, po se avdhe se e ki full, e. A, një mërë, bro, me pas. E blej skopin me pas, bur. Halum. Skop tët. Psa, e shumë. A, një, bro, ty vet. Dje këtur ti, bro, në ato. Bro, po mu dysha, dysha e vërtet, bro, mu, po. Dysha e vërtet. E që një program i paj me ty kamera, kështu me ty pami, ta vë mëhet. I dje këtur të. RPE Gaming, shumë farim dhe për ozë vla. Ani skip. 560 lejt, hajde. Ani skip. Pasmejt asik, GG të ka. 900. Sjela të jam me 60 bre, kot. Hade vile naj me tek flow, kot dojt, jo. Aman, që ashtë në përshia i banë 1500 këse. Ma mi mele këtë voglin, jo mare. Edhe ato 25. E kam këta. Po të 25 t'jep. GG. 30 t'ka po. 33. Që në t'i një. E ta është amane. Njetë nëzit. Yes. 4 t'i. E, flokë atoll. E, i bros. Qënë falim dhe ti, bro. 4 t'i 5. Nimi fix. Nimi fix. Nimi fix. O babo, ku përshat të zërë. Tramajt armane. Po shtash po. Hajde qati top një, dormi. Hajde bre. Mështë zgati ma gat. Hajde qa po kam qenë bjadon avë mën qëtash me në erë që me mor në e set me që të forë që i ka. Po te. Po, armane që të lumë të goja që i të forë, bro. Po që jo e shkonë. Ose dhe t'jap si naj set që t'ash? Po, dhe jam ajmon por, jam ajmonin. Godzilla pan. E këta majmonat edhe Godzilla, në gjenë më thik, po? Po. Në gjenë më thik bëdall. Kështu. Kështu, oke. Po. Opa. Kësaj bone e ferë. Prejta ferë më së gutë, bre? 1071, ve, bro? A. 1071. Hajde. Ja përzi i pak, bro. Përzi jam. Prisja me në ka pak, prisja. Hupja me të të gjuhem për lëg. Dhe?
Lëm mu me 37.018 materiala, që po thua, paka shumë. Jo, bre. 18! Në qka i sile? Që përse? Që përse dhe në mfur. O, të pasa e bolle. Qka qove, Max? Ha, më në qove, full edhe 5 materiala e këmë të nejt. Hajte më marrë e shtiro, o, fer, lëviz pak. Qku në ho, bro? Hajte, se mbetem. Vesh pak qatë. A dhe beti isha të kushi që të kafe. A pje qaj qatë, pje qaj, të zëjë pak qaj. Ska bro. A ta pilu e kejtë njerë lëm? Jo. Qëto këshere? Qëto bro. Qa është, hajtë. Ta pilu e, vesh psikologisht bur. Aha, okej. No është i sjell fat bro, si dit. Pi fillimit për një. O, bosh Jakub Lala Rosh, ta shprej zatë zotit. Ti open GTA? Jo. Open DirectX? DirectX. Duke se mos ka përreqet sante a pianisti. Pa tjetër bro ti vesh pak se ka me pos. Se viri ka vetëm ashtë dosht. Oj bro mos pam pes spam 100 oj Ibrahim. Mos pam pes spam 100. Jasini 181 copa. E jasini shumë në detë la. Tu shtufshin bro. Ka 100 mu ma? Po valoj. Hajde shipet që nëse... Jona, shumë përmderit, Jona. Jona... Hajde bro, kësherë tash me tiki bro. Sot, e mos arronin të dhejtë që se kemi turnamentin sante. Qate. Sora, ku ti ban gjokira, krejt, ja mush. O, Jona, shumë përmderit për leksira. Jona, përmderit, Jona. Oj, kru. Që të boj, kru. Në dorë. Se pja ti e këtej, për... Leoja ja me... Për Bojan. Demo, farinderis shumë, demo për Rose. Soj bune, bre? Nimi e në qenë. Edhe 500 i ki. Edhe 530. 20. Bro, atja, futi spin, skip, Kate, be. A vëmës? Ja, be, gati është. Qe? Po s'po jep kështu. Më skip po s'pjep nëse. Hajt ja 2 a 3 co pa shpej. Skipa, nëse ja... Uuu, mirë, e happy chonten. A, kjo chont. Oooo, qiqi. Perfekt mëra, ej bro. Nëse skip. Nëse ja në skip jepe 5 sopa, 5 sopa, 5 skip. 5, hajde. 5. 5 në kata bëjnë. Ski qa mi bo. Vish ka dole, mos ngon. Ja. Që dy janije kanë? Dy janije. Dy janije i boni. Ty. Pëvit. 3. Hajde në mi të pikshtash. 4 I djeta, pasha zotin i djeta. Pasha lojne. I mjetë të shënë të ojtë, pja shë kejtë brunë skipë. Ja, me se që me skipë brunë kejtë? Fondo, mu hajtë. Po ja, po brunë kejtë. Një mjetë 415. Ashtu kështë... Ej, rëkë kësër zinë zibinësi, shumë parim dhejë për rëzë. Zinë zibinësi, të rëkë lera o shpirtë. Aloj, që janë më me të fikë, ha? Shumë, ba, kja, bro. Ky veç i pëko qef se ky është dështimur. Vala, po. Dështimur, bro. O, bro, go. Unë jam të sil AVM-en, jam të sil AVM-en, që më nëse majep në imi thyk në isen, me pas plus diçka, po këpton. Se AVM-en e marri 100%, apo din. A më në isen me më dhonë tjetër, ose më më dhonë AVM-en e marri në isen tjetër, mi thyk. Mos me t'jep, është dështimur. Po, anis, jep, sjep, të shef, fat është, jo. Po dhe njohë, njohë... Shala ja, qitë gorillën e vogët, qëto, që i nga për masë. Po qëllën të kovë, bro? Jela dhe tjesha të jenë shumë mirat ma imunit. Heshë marrë shfarë të katastrofën. Pa me i posë nëjëherë, me i vesh... E hamë marrë shfarë të ato... Po, po, kejt skip, vesh prit një se... Kusht të i ka krejt skip, mëre? A, qa ti po thënë, putja kejt skip... Skip animation. Njëherë, mos të rasisht. Ja, vla, se kësë është për më mështë. A, e fundë, tajte, edhe që tajte. Fati në pasë në unë është ta shferë. Ja. Tajte, merë, abo ma. Hajde, Gigi, e morë, më s'ka po me si notarë. Na ka fikë. Gigi! Ik, ik! Gigi, qatë. Në seni tjetër ka bimisht të një. Li. Bro, gamë fërë. 20.000 angër, ha, bro. 400 herë dorë shpa tjetër me silën forin, për 100 herë më se letë. 300 herë? Po,
Se ku të sillë si 300 herë, e merë një materiale, a bëtim? Pa. E me sillë edhe 100 herë tjera, të binë mi morë edhe 3 materiale. Pa, dhe? A bëtim? Pa, okej. Let's go. Se s'ki zgjidhje. Aj, zot, ik, ato s'po bëjke. Da, qëta është? E kom ditë o në që zbënë? Kam i alo. Volo, dështim është. Dështim. Të është katastrofë, bre. Bro, a t'ja bli skopin ave imi direkt? Jo, mërë jap materiale njerë le skopin. Ko i kap ma skopos njerë jam, bro. A t'a qoj, bro, level 2, 3... Qila njerë ket me ju si, ja, fërën fokë, t'i mërë materialet. Po qashtë. E këshyrë që t'a më njerë. Pinta pas ka 800, a. Ka pejta së dush. 1000, pa t'in fond. Bro, veç materialet po vykën të, këtu s'pas ka nevoj ku gjonë. Edhe me idon një 4.000 si, 5.000 si për skopa, ku gjotë vjetër? Po. 5.000 si du t'mi pas për skopa. Ku po betë kombo e karabinen me serveta. Aja ke bleja? Krejtja kom blej bro, me supresor, me bullet loopin, me 8x. O, zët po e bukër. I kish morë, zisa materiale, po ka pas e për morë AVM në Godzilla's. Edhe se aprisha. Se aprisha ka pas e për... Opa, gjithma! Se kshallon as me sila si herë, po, mas i ka pas e. Valoj se kshallon me sil. Që ty? Por së përtesh atë Godzilla's e për kështë Susanne se kshallon kur? Qa vlejnë marë kjo mjë? Po, AVM është e bukur mjë ka lëzun drejtë. Në dorë, me skope e bokër është. E mirë, bro. E për këtë mesajën të qërë është përte. Po, amë... Gigi, të ishtë. E mirë, bro. 103, 120 helmet, mje. Je, qati, 113 herë jenë sealë, dhe në 200 herë. Në 200 herë merën furim, edhe 300 herë merën edhe një material, 400 herë edhe një material dhe tjera. Edhe qantën më dhe. A, kjo është, wow, që është më këtë të mua ditë për këtë qanë. Kjo, lume, jo, për më thikë. Kjo është qonë, basleve. Ha, qi, qi, qati. Gigi. A, t'ja futi skip njerë, bro, tash? Skip animation, qëto? Qërë, akë M4-i. Qi. Ja. Mira, qërë, bro. Ku edhe plus me sa i sile, me një 3.000 usi, 3.000 usi, pa. Pa me në 20.000 usi, 3.000 usi, 3 materiale. 3 materiale, mas po t'i ka hup. Leta, mësja kaj një tjeri, tash në kërri. Pa. Se mërzite. I vjen qere, ma, i mërzite. Nga ka vlet, parave më ja ka vlet. Parave më ja vleno, bro. Në cilët... Pa ma mire ki. Ja vlen, bur. E ka provu fatin atë të qitër kush. Apo këpton? Që së më dha. Ka mor helmeta, çanta ka mor, dy çanta helmeta, set mirë ka mor, mënoj ti. Logaritet, bro, ku te këcilsh 200 herë, edhe sa ju si ti janë 10.000, ju si ti janë edhe 200 herë me sila, o që është ta? Po. A me tjera t'kite që t'u zë, ja? 14.000, bro, po t'bi kanë mi... Misil në QBZ, ani, ballë, ju si, janë 14.000 misil në QBZ. Super! Mirë ka dhonë të onë në QBZ. Pani dhe? Arman, plamuri për tëtë Armani e koha vejmi në femnave. Ja, gabim është, gabim shtip jo kja, rrana. Me këshur pak hollë, se kohë kjeq? Ani, servet, ani. Edhe onë e kam të rrëtë vejtë për folje. Qërë dhe me të shtotën, herë këm japën furin. Qërë, një i tjena. Tretën, bro. Tretën. Qëtëtën. Dë, të shtëtën edhe që shtëtëshën me. Tretën, thove. Pes. Ja, të shtëtën, thove. Tretën, thove. Yes! Shtëtën. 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 Pani, unë të ndrova menë. Po ma ndrova menën ti se ti i pis. Ma ndrova qështë të gjithë. Materiale. Edhe 8 mat materiale i Z po thuj se i mërë te QBZ-ja. Me 14.000 osi, 14.000, sa kanë metë. E t'i xin pleja, bro. Bleja të t'i xin. Ha? O shku janë forë, nuk t'isha dhe bashkë i keqë. Bleja të t'i xin, maj mirë është, bro. Po thua, po shve, ku e ka? Aja se paske. I gjash.
Ti ke qetë Gjoshin. Kush s'ka faqe Gjoshin e ban ti? Po Gjoshin ke avru, qëre? Qate? Qëra më rarmanin. Qate, ka një spam me mona, kini më si qate. Se ta qikitreshi ka më putë dy. Qere? Ajo, tramaj të bube. Bro, ku të sëllë qëtë gjallatërë, ku të bëllë gjallatërë fërë, futje në 3 herë skip të shpejta, ma okay. Gjallatërë, 3 herë skip, cak cak. 63 këtë bëllë? Po, 63. Okej. Okay. Dikun të 70-70 shqipe një se ka më të apën furin. A thua? Po më më thërë në atat në zyre së të mikot. Ah. Okej, okay, bro. Lamuri, 65 sopa, i dërgojmë majt qarti. Lamuri po përgjit shumë faleminderit, Laçko, faleminderit gjithve shipe, zoti, adhasht mirat, faleminderit shumë për monët. 2 hours later. Hajde. Hajde në full material, hajde. Kur thuj lumit, kur t'hin live, shtoj e delayn, po, lom mire ka për tonamenta, kini? O, lumi nuk është në delay, le të bëhet çfarë bëhet. Baba record s'na në maraton, ron ka të ndarë kollon ka të ndarë zon. Get a go. O, bre, ma chatit me tani komentet që ja lexoj shumë vonë. Po bro, s'ka materiale. Gjardhej, pritash. Tash ti vetë. Ah, edhe një pas këtë më. Të. Mshej skip. Fudja. Tash bro, kësi të kryesh, kjo fëtja 3 her skip për një me kësi. Qëto? Skipit rejection. Me skip animation. Qate. Po, bravo, qate. Njo? Sa për fudis, po kohë gjo. Te treta, hajde. Jo, bro. Ha, material, gji. Gji. Mos falë për Harmanik Nes. O, kur thëm te treta, është kru mobit. Bro, Harmanik, nëja një kong që ti spinit, ati pse të shme aknu kongen? Se kjo spini është kur... Gjop një kubra që është që këcen me fill. Po, zbut, a? Po, zbut e pa. Zbut e bro. Qëllë për dani? O, i Kosovo, i Mirizmezona! Nuk është për një kubra. Kja veç e qartë, krejt, Gjop një. Ja, bro. Ep. Ani, knatë... A jeli qati për te utën, a për Zahirin, a për Mirizmezona, a cilën? Zahiri. E utat, e utat. Hajde tonë Zahiri. Te uta bro. Po që e Zahiri po mdela tje të përdo që kështë po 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 të përdo që kështë Zahiri po të përdo që kështë. Ha që ishë po përdo që kështë po të përdo që kështë. Ha te uta bro. Oja bilo dhur, oja ja ja. Oja bilo dhur. Nuk ka më faton. Be jetuar. Oja ja ja ja. Da pse ky djel s'foli boj, pse ky zog s'këndon, pse ky djel s'foli boj, pse ky zog s'këndon, pas ka ardh pran vera, pse lules nul zojn, pas ka ardh pran vera. Cellules lullzojn Te uta, te uta Me kodje bardu Me ndove se tjetri Ka beda shuru Me ndove se jeta Shumlet ka me shku Dashurin e parba Qyshe ke arru Se Përshka kemi ndamaj Me fjall më ke vëra Dashurin e humur Me lot jam të edhe qap Dashurin e humur ojojoj Me lot jam të edhe qap te uta, me konje martu
Kuku ka me ta shuru. Wow, kush i ka qu një eliksir. Fshije. Nimi eliksira i ka qu ti koshej. Pisarin duke ti qaj nimi eliksira. Qa po bëhet të baba. Zbut shqipe gjoblin, a beshe 4 copa një vendja ba. Kuku me te utën farte ka deshta. 29 materiale gjigj. 29 materiale. 10 materiale dishtash. Edhe soj ke argju, vet soj ke argju. 3 mlajt, jole, kishtë 6 mlajt fejrë, zhe? Në nëmejt i ka post, në nëmejt i ka post. Në nëmejt i ka post, pa. Soj harqyve që i bure veç 10? 20.000. Qa përshë? E forin, edhe e forin. Hajde që bezë, hajde që bezë. E ta sile kete e në forin, bello? Subaj ka bo vjeft, Adriatik, Adriatik, falimderit. O, Adriatik, shumë falimderit, o bro, se kam pa pasha zotin qati. Shumë shpejt atë shku qati, shumë shpejt. A ta shes të lomot me qatin? Jo për mirë është përka së të modë. Je që e ko shumë okay. Këtë dhe... Selekto të qëbëzan edhe mësonat bro, dhejmë fund funet. Edhe pakirat mësit qërë. Qiqi! E para! O, visari, edhe nimi e rikësit. Hisha të po visari, bro. Visari. O, visari zërë një. O, shumë faleminderit. Visar, shumë faleminderit, bro. Hajde dhe shqipe dhe mund në mosh ljaket. 2300 vetëm. Të gjithë në vend por, ako halë ku? Vend 2 dësht. U, jela ja, 600.000 është i pare. I bojnë me glitch, o bro. Qa po bojnë shqipet? I bojnë me glitch, o bro, me glitch i bojnë. Mendova se tjetri ka me të shur. Se kam Ku sa ka më pësën, sa në që përqinë që i mushet. Së pak nejmo se për gjelëzej që i për japë shumë materialet e. Kukukuk, t'i kësha pas të materialet e. Qa me qupro, a skarele na e pijen lëm? Skarele, skarele. Ma të part i po që ju e mpin, se ki level 4, letë që level 7. Edhe skarele në kem level 4. I tu në has material. Ju e mpin. Okay. Bro, ati qka është, rare është ajo jo mpija, a e dinti? Bro, e di. Por dy ati ka më brut kjo me qu fu. Hej, ka erë jo posa. 17 dohet me qu fu. Jo, 17. Shyre ta shyshe materiale, veç shyre fer. 17, bro. A, po, ja ka 17. A shumë e ju ka lëzhe kushe. Ja, dhe rjo të me qu dhjo, të shumë. Lart i kam pasën... I kam pas bro 999, nuk më shkojnë pas. Jepi një 3 copa, jepi një 3 copa skip bro. Që ta është taj për mu, veç për e mu, si surpriz. Që e këshyre ta? Këtë skipi letër. Dilja është. Jo, prisit ta që e mja. Që 3 copa jepi ja. Ski që mi bo. Gigi! Gigi, si për pjellë e mune që e jërba. Nice, nice. Gigi! Ej, i ka unë e lo, i ka unë e lo. Qysi, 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 Arlindi, qyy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 y
Edhe
Mena 5 spin av 3 materiale. Kan alarm inte, allt inte. Trotte njaj kom. Mena 5 spin av 3 materiale i kifar. Hajde. Qa prej tash? Ja. Qyre tash? Hajde që bëzë prap. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Në pëse kolë ka mirë, bro? Gabim shtypi. O, visari. Visari prap. Edhe 150 elixira, visari. Shumë faleminderit, vllaçko. Faleminderit shumë. Zoti ja ushtoj shipin. Faleminderit gjithve. Hajde, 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 hajde. Hajde me bu. Hajde, hajde, hajde. Hajde material. Hajde. Çiçi. Mani ti zemra burr çeto. 32. Duhet me thonën pak më shpesh materiale. 32 materiale. Po bjen material. Edhe dy tjera iki. Edhe dy, edhe tre spina i bën dy materiale. E fali fizë ka. Materiala blut i çon full dy atë edhe ju e pinë edhe skarrelin. Po, a? E ka. Pa Armani, 17 materiale. 5 edhe 6-11, edhe 7 5, pak o bro, Armanit i ka arnu mësu si 34 bro. Gat 32 i ki. Ferme, se këshyshe mu e ty nga ka dek klasë parë. Mu e halo më rënë në arsimtori i matematikës. Fort mi ngrejnë ke zilet. Edhe 32 mirësi janë qatje. Let's go. Loka dot. Kësë net 3 arma kësë edhe avë men, ha? Spe di bro. Jo, bravo, ma. A vumen e kam, Max? E për shumë kanë tëja si dhe ato, bro. Masi soj fair, ko metro, që bëzë. Ko po 2 i katar, son 5 ja për mana. E, ka dole, se kemi edhe tu një 100% që cimi të do bëjt hesh. Po. Këtu kemi ju si sigur ta. Gigi! Bravo! Qa thash? 2! Qa thash? Gigi, 33 materiale. A ti qka problemi, bro? Unë e kam UMP-ën, Skarellin, edhe... Kërë e pata qeter? Edhe M24 që në kam për me qitë level 7, bro. Dhe materiala mas po këti t'ja 5 qitoshtë. 17, është pak, 17, 34, 51 material për vynë mu. Jo, mërë. Hajde, hajde, pet, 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 pet. Më shme që full qëtash 24 që dhe kia vë më më rëvru, më së gëtë. Ja, më së pasë që më do për të më qëtë. Ose li Skarellin nëse jo e pinë me rato, që që dush? Shive bat, shive bat! Qave poj, Silvira, po? Shuj, shuj, shuj. Që kjo është mumje e femrav, që kjo e bordo. Mumje e femrav, e? No way. Përsa? Dy materiale e kishtash. Dy e ka, po. Po po, hitman, se kemi tour. Hajde! Ko është dhe u kjesu ora bre? Bac, mos fal hiq, mos fal hiq se s'pas ke fat hiq. Shive ta shabot, shive ta shabot. 2500 vet kush se ko firi, follow, bonja follow. Kush e ko, mosh një amona dhe rrush, u është shqipe, mosh lja. Për super se... Shku e poru, vla baba. Pere, shoj me dhe atë si mos pushke dhe hap, na unë i thot. O, atë na maj qartë tiri, valoj. Ty arë tri a jala skip, bro, a si ti për cila? Po, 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 freskoja prap se pas ka nevuj, se sa her jep skip. Se duke ti merë në kompë, t'i gjo. O, djema, ajde qoni mona, 15 minuta. 400 mijena mropa, qoni bërë 2500 veta, ka 100 mona, 3 milion bëjnë. Qoni mona, krejt, djema. Ka t'ardhe duke rritë, bërë. Po, ashtu e se dhe digitroni u ka përsh. Prej se dollëm top njët, ashtu e shpa. Ju ka përsh digitroni, bobs. Ju ka përzi. Qoni mona, krejt, jema. Pësta ka shu bataria digitroni, do, Arlen. Qa shoj logarita. Qyr, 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 qyr. Qita shu dollëm top njët, veç qyr. Mosu nalë në heç, djema, hajde dollëm top njët, hajde për i note. Ku ja kallo, krejt, o budi. U, kallo, kallo, kallo. Po, jes, qyr ta shu dollëm top njët. 500% e kemi mush, ej. Ta mushim 1000%, hajde. Qështu i ku posët, veç një material bërë. Djema, prit. 27 veta janë të e këshyra ato edhe onë të nga kallu, o që ote? Ate borë. O, me kleqë atru, me kleqë. O, qyre ta shka bëjnë, që 500.000 shkum. E 200.000 e nga mrapa. Qyre ta shtë kallëzaj unë e ty. O, re kësë Fatmiri, shumë, falim deri Fatmiri. Që ju afrom, vash. Falim deri Fatmiri, shumë, lo.
Qati shumë faleminderit, 2500 veta jemi. Është hera parë që jam t'i pas 2500 veta në stream. Qiqi! Qiqi! Edhe i material... 34! Sa pa 34? 34! 34! Jo, përbas 34 dhe që ti. 34 për ti. Qa thu mërë shok? 34. E që tham na poj ke bo për ato dyja? Ja. Pa ki 41, e kuj, mi si silë, si silë qëto, në fond, kej dhe mi silë. Bro, du mi vu një qitëco pa mi silë të ne. In stream, du një të dhe special një qitëco pa. Qëtar poka i bari, po? Qyra mara shka poka? Ja, bro, 4000 si lej në fond, ta, më si arqa. Abonin, fair. Po, a bro. 4000 si lan fond fund. Bateria është i pikë. Sa? Myti. Myti. Çfarë po më 4000 si lo? Lei ti 4000 si ti. Ah, e ti. E ti bro. Lei 4000 tani kshim çfarë bëhet. Hajde edhe kishim. Skopet me vdja, pa. Kemi... Qiqi! Rëdhëtepes, uha! Stimër vla, sa her që flas hajtë edhe një pap material. Po fol ma shumë mërë shok! Qa thu mërë shok? Let's go, boy! 14 materiala dhe rishtë. Hajde, zena thuje! Hajde! 1, 2, 3 16 materiale dhe qëtasht i ka jabrut. Shife pas, shife që bëhet. Tyre, kesin dhe ja, ta ka thëj. Pra që në pull ajo nësë ja qënë qysh dush, o. Gjashin, gati. Êshtë i qëri që ta bro shpejt. Ja, dy, ki, sigur të ato. Qka, jo, me si qëtë bilejt dhejt. Jo, ti qëri këto. Përzija pak, me banja rrushë kumla. Po fakt, shirë Facebook. Po, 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 sa bukur është, a, shumë e bukur. Po, ama s'ka këtë mesaj, bro. S'ka, ama shumë e bukur. Po, ke, lut, krejt, pull ashtë. Po, fakt, shër Facebook. Hajtë, bro, që të... Që bëzë? GGA. Let's go. Edhe këta plus, këtu se mi t'i logaritë, heqë ta materialet. I kanë alizete 2400 si. I sholla ja danë që ato, dhe se s'ma ka dirë se dhe. Ja, bro. Qa të hapin ta? Me të posë, vesh të njëherë më ka rap një materiale. Kej t'i ka hapin ta? Kej t'i ka hapin ta, po. Hajde, shati, dërgëni mora shati nëse keni mundësi. A se shka koka i pari, o bërë. A dhe 10 minuta kena, po. Hajde. Hajde, bre, material. Hajde, bre, flo. Hajde, bre, zemër material. GG! Yes! GG! Material! Material! Që, qëta është atë të thonë, dhe në material? Pasha zotin, ej! Që, ej! Qatë furtët? 36 materiale, baba. Patu? I kemi dërmena. Patu, po dhe. Kitë si dje shkanë tullë aty. Isholo, jep, isholo. Ja, dan, dile që aty. O, për ha, shumë në te e përrosu, la. Si për 40 shkoj, bat, kështu të sigurt. 45 ma spakti. Hajde! Ponen. Aka, thuj. Mu ka tasht. Jam lidit kres, me do. Mu ka tasht. Mas kësoj e të ferko me da. Nësë më drejtë, nësë që pësë. Uuu, GG, ej, kuuu. Ikve. Që ta ka thonë atë... Atë paintin. Paint, që që thaj Garmani ma erët paint. Painte. Painte. 770. Kemi ato, halo e rësia. 703, sigur t'i kisha të. Ilver, hello, hello, për përshëndetje. Artoni, shumë falemderit për marën të lorë. Shumë falemderit, Artoni. Jetë mirë prit, brudi prit, se në fund ka mi qelë ato 770. Edhe 150.000 e nga mrova. 11.000 ka me shku, rëzik. 2600 vet je këtu, ka 100 mona, 3 milion mona, e. 3 milion e 700 mil, bro. Po që e kohë logarit me frigorifer. Ja, zëti, man. Shku një për të kush sora se lokit, ka jenë ata? Shku një për të kush chat, si në Snapchat. Qa për shkjene?
Hajde, hajde. Hajde, sa shkati. Hajde, Bran. Lashtaj vjeqe për zëja, hajde. Falim të tjerë, dhe shko. Hajde, hajde. Hajde, mëre, hajde, mëre. Shumë mërdurën, shumë mërdurën. Shumë mërdurën, flokat dalë, jo rabi. Kujta ti po kështë mikrofoni? Hajde i material, hajde i material. O, dikush pasa probleme dhe matë. Kujta ti po? Olimar telefoni është të ti dikush telefon. Telefon po thre dikush, e ka qëtë avëri. O, Krasniqi, bro, nishtë në 45 sopa. O, kë Krasniqi shumë farim dhe jetë, lo. Qiqi! Hajde dhe njo! Që përdo jo? Yeah. 900 herë mush, bro. Ja, po bashkë gjurë në papeta? Ja, ta është mira. Okej. Në herë anja, ka të materiale mas pokti që aty e ki i besoj. Inshallah. Hajde material, bre. Vit pak tja përzime, bur. Pesel qëto. Arti! Qiqi! Arti! Irfani, shumë falim të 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 Arti, shumë, faleminderit. Ma shumë, ma shumë. Arti, më ka një qenë. Vorë të sojep që ato lëmë se shumë i pushtra që i... Që i ka bonë në cupa. Pra, fërësisht dhe cupa, bro. Po, po, non, goti lejt. Ka. Cile ka lejt? Bal, më ka e qërë lejt. Uaha. Arti, shumë, faleminderit. Irfan, faleminderit, shumë. Material. Me PC-ve çelë. Çiçi. Çiçi çote. Me don vali por ashtu materiale. Wow, 40 materiale rrafsh. Let's go. Edhe materiale i morim këtu. Edhe 10 i kanë aty poshtë edhe. Po, ecëm. Shkum. Material tash. Dy i kish tumran. Dy cop. Edhe dy paketë. Ja, dy materiale, sure. Dy materiale, një paketë. Hajde. Material. Qiqi! Jo, mos kom material. Jo, mos kom material! Jo, mos kom, a fenina lindi, jo, mos kom, a material. Hajde. Material. I shtot, jo, është material. Mona, shoni, ej, mona, ma qartë, hajde. Ku, zemra, jem? Qiqi! A thash, jaja s'ka ma. Kaj, spinin e 2 t'vja bro një material. 4 t'vja materiala, 4 t'vja 2. 4 t'vja 4 t'vja Tjetër, stjep, tjetër t'vja 4 t'vja material, hajde, let's go. Ja, që t'ar stjep, tjetër t'vja. Që t'sh kjo s'un po n'qen. Ja, ja, ajo anë ja epshë po zën. Ja, besë s'ka san, mos u gëzon e eqë po. Kjo tjetër t'jep. Kjo t'jep. Hajde. Respekt e qatë e pandejt shumë këshyre materiale. Ves këshyre. Këshyre në bërë. Këshyre në. Uuu, imaginat kështë dhe dollë të e pora. O, Ardi, shumë, faleminderit, Ardi. Ardi, zotit i shto, Vlasko, faleminderit, shumë. Qor, halo. Ja, qëta shë gini, ja? 1000% Kështu, nëse asë i... Po mu, dëllasht. Më shëllet e jash, bro. Ku Arti qa të bo, bro. Arti, falim të e, bro. Një më të mirë, që kështë amush? Bro, hatë si në të qëtë. Arti, shumë, falim të e, Arti. Arti, bro, ga. Ju si atë 1 000 000 pak doj herë në fund, se si djetë si është për në shkën puna. Okej? Po glishtu. Po glishtu. Po glishtu, bro. 1 minutë. Të publisht. Një më tërë ka mushë. Ja, dy më tërë mushëm. O, tre më tërë mushëm, bro. Dy më tërë për mushëm, bro, ma shumë ja. O. Dej, dy më tërë për mushëm, bro. Dhe alet materiala që atë i gijë. Hajte. Qiqi! Qiqi! 4-2. Ta, a më sa më dashin muë? 17-34, 51. 51. 51 materialë më vynë. Mi që trifolë. 4-2 kjesht tash do me hon edhe 9 copa dun. Dhe qëtë të ditë, bro.
Nuk i dihet tash. S'po tjetë shumë ofer, jo. S'po tjetë shumë edhe ato si këna nxhej ata që i ki 12 herë. 3 më herë. O, kojart. S'po kishe të mape të prova. 2 minutat e funit e kalojmë, djema. Runi monat edhe pak. Si jena shumë ofer, 30.000 jena larg. Tu me thonë mropa. Edhe 9 të mpyn. Let's go. U, ta ka thëj pasha zotën. E kam, o, vërë. Pasha zotën t'i ka. Hajde. Hajde. O, kej Loki. Ja par Loki në material, se s'parë rëjat. Mas kësa. Hajde. Njështë në esan, po s'parë rëjat. Tu më t'mi o sel, bro. Ala neve qua? Po, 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 pra më t'mi, ja, sile, sile. Shalon që do 7.000 nërë. O, Arti, shumë, faleminderit, 105 për fiksira. Arti, faleminderit, shumë, da. E ki t'jek, bro. Hajde, hajde, hajde dhe herë. Arti, ja, 300 për fiksira, broja jem, shumë faleminderit. Uuu, qashtu po, Arti, bro. Ka mundësh me dal, bro, pre Discord-e? Si qashtu janë pon? Arti, 500 xira. Arti, shumë faleminderit, la shko. Hajde sta shoh. Mi pas vet materiale me hap çat ty, bro, i shko. Çiçi. Mir. I bro, i shan tri sigur. 43. Hajde sta shoh. Çira to ka po 13. Po duket u mush 13. Po. Ja. Ja, ja. A dera. Ha. Hajde. Ha material. Po shtofshim, la shko. Arti, Irfani, që a keni po broja. Zoti, Allah është mija Shqipe, farimderit, shumë tjetëve. Ku, ku bro. O, a marri, arbes, i shenë të po. Qiqi, 4-5. Edhe një, edhe një. I sigurove edhe për 24. I sigurove për 24, babo. Edhe në vetë, bori, na do të muna, gji. 3 sekunde, 2 minuta, minutën e funit qëjmë, krejt. Edhe dy materiale i ki, tak materialet! Pet, bro, blej edhe... Sigurt kime i morë... 45 materiale, bro. Sigurt! Bro, blej edhe një asi i bërë në gjardhejt, për mishësil, gjardhejt, o, edhe një kësi, fair, go. Shkote inventory, pret, ha? Që i ki 59 supa, klasika, shkote inventory, që i 59. Blej edhe një bërë një bro gjardhejt, blej e, një qasi. Qështoj ki? E, letë blej. Edhe në kësim dhe bro qarë dhe të herë, bro. Me rëndima ke blej, bro, joj pas ke blej. Blej me kësim, një usim, bro. A, qaj. O, mune shmi blej edhe me bipim, kështu me... Normë se nështë taj atë qaj është. Qaj e datë është herë. Arë, sa të pajkin një inventori. Ushtë minut, bro. Ma mblej në të klanë. Shko në inventori, bro, se këshim sa të pajkin. Nga pensi kam, bro, pensi, këshira. Pes, ta shti i rujo pro që të gjasht dhe ti bajnë i qenë. Ja, ja, heq, përdemi cilë sonde se kemi glacirin. Edhe tri materiale, bro, te kemi cikurten me qu tri armë, dhe. Gjere, këtë që mi dhatë sëndë. Okej. Ash këtu me se këtë klasikë, në? I kemi gjarë dhe copa, gjasht copa, bro. Dhe, gjasht të kalit, hajde. Ofe, edhe një minut, bro, për mona. Tate! Gjarë dhe... A, kini, a, kini follow, vesh pak, 18.000. Sa follow se i kom? Një minat 18.700 18.900 200 vetëm kam bo follow, shumë faleminderit gjithve. Je bo, hajde për 19.000. Shibe. Jemi 2800 vetë stream. Let's go për 19.000 ferin ma të qartin. A për të kusmi bro? Aje, aje, bismillah bro, me bismillah për njësin. Ta bërën se apo skip, mos ka po kësaj, se kjo është rëzek skip i kësaj. Po thun bro? Valla, o farë syza, ej, me dalë në dilë, se merë vesh me ato syzat. Që ka pusi, apapapapa. Që këto, te isha... Dhe qërë, a veç mi të të qëto? Pa, pa, qërë, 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 top 1, GG, ma të qartë, 2800 veta jemi.
O thash se dhajnë. Eskes. Loka pëdoz duesh. A shta spita për e të këtia s'ka janë në vor. Asu në ullo plët nga unë. Se këptoja, për s'ka janë vla. Spreja janë. Për mure me qita. Aji. Për mure. Ko. Qëto më kanë vëllë? Parane. Qëtë e katra. Hajde. Po e mos arroz i kemi misilë dhe ato a mi qelë. Tramat sopa i kemi. Ku tjetë që pëzisë i kemi qelë alo? Alo dhe tramat sopa i kemi bro. Për shta lash bro më fund, të këshyim sa pëmorem, a qësh pëmorem. Ti lukëritim njerë sa materiale na vim bro. 4-3 kemi, apo? Po, 8 materiale na vim. Në pjesën në unë ka gabu më matematikë, dhëtë me këshyre dhe jarë. Vishë e logaritë në pare se mishelë. Bro, 7-14-21, 13-51. 21. O, visar, farim dhej për adogin, bro. 4-5 kemi, bro. E, ofer, 4-5 a 4-3 kemi. Në inventore. 4-3. Njërë, fërë. 4-5 më dëk. Hen në inventore. Mos mi hopë një. 4-5, bro. Edhe 6 materiale. Në nimi paint, aje. Gjithë jepa të ofer. Në ato që i ki... 999. O, edhe alo kon këtu me morë. Sistem. Merë sistem, merë. Së një marë, bro. Njerë, tu të mi e në gjithë paintet. Ani për mi morë. Limit, jo, 999. Qati, tramë e të. Preki materiale në ato. Jo, paintin, preki e të materiale. Ja, pa materialin preke. Veç materialin, veç aty. A me qëllë? Urdime, ju keni fituar në gjithë painta. Hajde. Materiale është i pori. Digi, 46. Njo, 1, 1 mëni. Tash... Edhe 5, vesh. Qësi prek materiale, që? Makron. Jepi. Jo, përke pintin. Përke pintin. 47. Edhe kotër. Bum! Digi! Edhe 3. Përke që pëzëllë, bro. Përke që pëzëllë. 48 që si balë këj buti. Veç edhe 3, hajde. Te që pëse s'po funksionaj ka bro. Ja që përke materialin tash. Materialin. Hajde se goti. Qe pëse. Qe? Edhe 2. 49. 2. 49. 2900 veta jemi matë shartë ti të follow kur se ka. Hajde. Edhe 2. Edhe njo. Ja. Shumë i barë kemi fair, i kohë edhe... Edhe 7 supa. Shikur ti merë. Materiali, bro se jaki përzi krejt. Edhe 2 a jap. Bro, që shto, mi a bo smoke, bro. Edhe njo. Smoke mi a bo. Edhe njo, hajte ke qoti, edhe njo. Ja, edha shqipe, edha. Shë që i bodi krejt full upgrade, kjo qëtja një plak. Hajde! Moj klasovaj me mrez me zauma! Hajde shku t'i qenë bro! Nalë! T'i qeni! Qaj din fun! Jo, qaj din fun, qa me pret? Qa po pret? Edhe 5 sopa, hajde! Edhe 3 materiale i ka! Edhe 2 minimum mi! Sot jep ma shumë mirë! Një male! Një! Një! Së dhe të 2! Një! Cool! Hajde! 2! 2 të sigurët, yeah! Waaah! Alla Shqipe ju garantej mas 10 minuta se këti po asni material mo. Këtë jam i sigurët, por tjetra po. Shive të shtetre. Ja, do të kajem ha pejta, se s'ka koptem pej pubgjiz bro. 3! Aaaaaah! Ja, ta është sigurët, mo, s'ka koptem. Jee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 
Një materiale ka dhe krejt gjithë. Pjarësis bro. Pjarësis bro. Me gjarë në PUC, prodhë të një materiale. Shko të një pia. Shko të një pia mas farti. Një pia është rare, e kam me dhone këtë një pia dhone kam qaj me quleve të shtatë. Po e mpinë të qua. Po mas farti një pia. Po e mpinë s'ka rilin edhe e mniste kolë të shko me... Pa, pa, pa e tjetër bro. Një mpinë mas farti. Kjo bro është rare, to se kësta ka gjithë kur shiq. Kjo jardin deri në fund me qua. Edhe bote... Kjo një mpia është baba. Kretin e ka shumë mpia. To se ka gjithë kur shkët një mpia. Qara, qara qfar një mpia është. Shumë është e qara. Level 6. GG. Ah, bro.
Ashtë. Pa pa shkallin qoja gjithë qysh. Pa shkallin të shmequt, s'kisha më vonë. A po dhe më shmequt shkallin? Ja marrë qoja qysh më shmequt. Të shkallin, se s'kisha më vonë. Se s'kam shkallin më vonë? Kje fulla vrut, kje fulla krejt. Që kam shkallin më vonë? Full. A, UMP nuk u dosht për me quqe ta. Shkate, po, po, u dosht. Këto le ta qënë, këto Godzilla na vëmën qo, jo. Po, jo bre, jo bu. Jo se ka një apë me level 7. Qo bro. Level 7, që kësa a vlerë me që level 7, mës të përzihem. Se lun me mem në së 4, lun. GG. Ta, shti më unësh me zgjë... A të bërë supersorin, bro. Po të shme vlerë të... Unë e ka përzihem supersorin edhe të... E pasit të tiksin, a? Po. Alla supersorin mirë. Po, leher, se si dhja që është përnasilën punë. Okej. Qeter? Tash, që të ju në pita është në bro se ta ka në hek skinin, për aty, se harran. Shpak. Johan Pia, baba, edhe mëndës për pes me quva, Allah, ja. Shumë është e qartë, shi. Edhe më njëse kohë, është në qete. Shumë nice. Po. Që shko qete aty tash të... Të armë të... Na, bret, bret. Ndjabin. Kam edhe 18 materiale dhe nja muj me quva, pullu, ne. A më në skardin? Skardin muj. Dhe? Qësh e ki pas plan, bro, me si ndrësha planet. Skardin ka pas plan. Skarlin e ka pas plan, Skarlin qo bro. Aj... G, forte qartë është, forte qartë. G, ma qartë. Level 7 i pa. Hajde, shkojmë ta shkote qiti ato bro. Exhaustion. A pishe që matematikën e ke buga bim fër se 0 materialat me të më fund. Po dhe? 0 i ki. Nuk e di. Ke buga bim. Dy materiale ke bukë. Shka aty në lobby. Pa, 18 është ajo. Po, 18. Shka në lobby, bro. Shka në lobby. Në lobby, aty ku ki... Armë, të kështë të kështë profilin. Edhe... Prit? Shka të kështë? Aj, ki pushë qelta. Lëbdim shala... Heke grozë, që të skarlin. Po, aje, ama, që të skarlin nalë. Heke i kësja, krejt, bro. Qëta? Meke... Meke... Jo, asë njënë më sekë. Ja avë moja që të skarlin, tani së nojë për të kusht. Po, dy avë men mas fundit, em nëse 4 që të... Oj, heke i kësi e rëferë. Qaj, hu bro, kejt heke i kësi. Heke i kësi. Tu të rjatë heke. Po, ta shprek e që aty nalë që të skarlin. Are. Okej, aty që të em nëse 4 shim. Protection. Okej. Et, a këto ta shavë men? Al. Po takshë thjesht ta vëmë çu ke 10. Okej. Ja, këtë çfarë apo më ke qitë ti? Level 1. I ka optopi pa. Sa ti mund shkon zemra burr, kë di. Ja, si më është çfarë për shkon zemra ti vite vetë. Keq staçe bro. Kjo është rare kjo apo më? Keq staçe bro. Më apo sa ka gjithë kush, po shalloj. Super akont, pasha zotin. E ka vë perfekt, ka vë. Ekstrem ka vë. Keq staçe apo bro. Ladies and gentlemen. Okay.